Anansi dhe qyfi i dijes. Një herë një kohë, kur njerëzimi akoma nuk e kishte zbuluar zjarrin dhe rrotën, në një fshat të vogël në Afrikë, jetonte një djalë ëngjël që quhej Anansi. Anansi ishte djali i mbretit madhështor të qiellit, Naime. Anansi ishte një djalë kurioz dhe donte të mësonte gjëra të reja. Babai e vuri re dhe mendoi se kishte ardhur koha për t'i dhuruar atij qypin e dijes. Anansi, biri im, kërkimi yt për dije më ka kënaqur shumë. Kështu që kam vendosur të dhuroj ty ja këtë qyp prej dijeje. Wow! Ky qyp do të të mësoj shumë gjatë jetës tënde, por mbaj mend, gjëja më e mirë që mund të bësh me dijen tënde është që ta ndash atë. Anansi, pasi dëgjoi këtë fjalë, i gëzuar i tha babait: "Faleminderit, baba. Do ta mbaj dhe do ta ruaj këtë qyp me shumë kujdes." Me kalimin e kohës, Anansi çdo ditë mësonte diçka të re dhe përpiqej të krijonte gjithmonë gjëra të reja. "Shiko çfarë kam krijuar, baba." "Bukur fort. Un jam krenar për ty, bir. Pse nuk e ndan këtë ide me fshatarët e tu?" "Ta ndaj këtë krim? Ha, në asnjë mënyrë. Ky krim është i imi, edhe askush nuk ka të drejta përdor përveç meje." Kjo e shqetësoi Naimin, por ai vendosi të mos thoshte gjë dhe t'ia linte kohës. Pas disa ditësh, Anansi mësoi të ndiste zjarrin. Ai ishte i lumtur dhe dërgoi një mesazh që i kërkonte babait të tij të kalonte nga tenda e Anansit. Kur Naime arriti, ai u lumturua kur e shikoi zjarrin. "Baba, kam krijuar zjarrin brenda tendës. Nuk kam se të jetoj më në errësirë apo që të kem më ftohtë. Un kam për të jetuar gjithmonë në dritë dhe në ngrohtësi." Naime buzëqeshi me krenari. "Ti nuk ja ke idenë se çfarë ke arritur këtu, biri im. Ky zbulim do të çojë njerëzimin plotësisht në një nivel tjetër. Ti duhet ta ndash këtë me njerëzit e tu menjëherë." "Baba, vetëm unë po mundohem për të shpikur edhe për të zbuluar gjëra. Mendonti se duhet ta ndaj diturinë time me këta njerëz përtas që nuk bëjnë asgjë për të përmirësuar jetën e tyre në fshat?" Naime u habit nga fjalët e djalit. Ai e kuptoi që tani nuk mund të mos fliste më. "Anansi, isha shumë i lumtur që pronari pasardhës i qypit tim të dijes të ishte djali im i dashur. Por fatkeqësisht, po e kuptoj tani që kam bërë një gabim të madh. Të lutem, ma kthe qypin mua. Do të kërkoj për dikë tjetër që dëshiron ta ndaj dijen e vet me botën." Kjo e zëmëroi shumë Anansin. Ai u ngrit menjëherë dhe tha: "Baba, e kam fshehur qypin tim në një vend ku ti nuk do ta gjesh kurrë më. Është shumë larg nga fshati ynë." Naime u mendua pak dhe tha: "Anansi, ti nuk e meriton të jetosh mes njerëzve. Largohu tani dhe ktheu vetëm kur të kesh kuptuar gabimin se çfarë ke bërë. Dhe sa për qypin, kam për ta gjetur vet herët apo vonë." Sa po tha këtë, Naime u zhduk si një hije. "Babai im kurr nuk do ta kuptoj dot që njerëzit nuk e meritojnë qypin. Kam për ta fshehur diku në një vend shumë të sigurt, thellë, mu në pyll, ku askush s'ka për ta gjetur." Anansi mori qypin nga vendi i fshehtë dhe u largua bashkë me të. "Unë e meritoj qypin e dijes, edhe nuk kam më kthim prapa." Anansi u fut thellë në pyll. Kërkoi lart e poshtë një vend për të fshehur qypin, por nuk e gjeti dot dhe shumë shpejt ai ishte i lodhur dhe i etur. "Oh, sa shumë metje që kam dhe ku mund të gjej pak ujë? Mos është gjë lumaj?" "Po! Oh, ujë freskët më në fund! Oh, ja tek po! Oh, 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 oh!" Bregu i lumit ishte i rrëshqitshëm dhe Anansi u ndije i pashpres. Kishte frikë se qypi i dijes do t'i binte nga duart dhe do t'thyhej. "Si ta arrij deri atje? Jo, shumë e vështirë." Në atë çast, Anansi dëgjoj një zhurmë në ujë. A i pa se para ti ishte një fëmijë i vogël i cili po i busqeshte. Fëmija po tërhiqte një hardhi që ishte e lidhur me një qyp të bërë me gjethe dhe po merrte ujë nga lumi. Ai ngadalë nxori qypin e mbushur me ujë
dhe ja dha Anansit. Anansi u lumturua dhe piu ujin për një sekond, sepse kishte shumë etje. Faleminderit, Miki Vogël. Kuku? Anansi e pa i habitur. A shiko. E po, faleminderit për sëri. Tani, më duhet iki. Kuku? Lëre fare. Anansi u kthye dhe vazhdoi të ecte. Pas pak kohe, ai e kuptoi që djali i vogël po e ndiqte. Anansit nuk i pëlqeu fare kjo gjë. Ej, pse po më ndjekti mua? Kuku? Jo, gugu. Duhet të kthesh tek fisi yt. Kuku? Anansi pshërëtiu dhe vazhdoi të ecte. Edhe djali i vogël e ndoqi. Ti duhet jesh një njeri shumë bezdisës. Ata ecën kështu, deri sa pan një pemë të madhe. Kjo pemë kishte degë në çdo drejtim. Ishte kaq e ngatruar, sa që dukej vendi i përsosur për të fshehur qypin e dijes. Më duket si vendi i përsosur për të fshehur qypin tim. Anansi vendosi të ngjitej mbi pemë. Ai mbajti qypin në një dorë dhe u përpoq të ngjitej me tjetrën. Por, ai vazhdonte të rrëshqiste dhe kishte frikë se mos do t'i binte qypi. Kjo situatë djalin e vogël po e argëtonte shumë. Kukë! Çfarë ke? Anansi u kthye dhe pa djalin duke mbajtur një hardhi afër pemës. Ai duke treguar qypin, bëri një nyje tek hardhia. Kukë! Anansi u habit. Kjo vërtet që mund t'ja vlej. Ai shkoi tek pema, mori hardhin dhe bëri ashtu siç i tregoi djali. Pastaj, ai filloi të ngjitej, ndërkohë që djali i vogël po e shikonte. Anansi ngjiti pemën deri te dega më e lartë e saj. Më në fund, vendi më i mirë për ta mbajtur qypin e dijes. Askush nuk ka për ta gjetur dot. Madje as ai njeriu i vogël se gjen dot. Anansi nga atje ku ishte pa poshtë dhe pa që djali i vogël po bënte male rëre dhe viza për të vizatuar një lum. Anansi vazhdoi të shikonte djalin. Ai e kuptoi që gjatë rrugës së tij të vështirë nuk e ndihmoi qypi, por djali i vogël. Ai u ndiej i turpëruar nga sjellja e tij. Nëse ky njeriu i vogël është kaq i zgjuar, edhe pa patur qypin e dijes, pyes veten se çfarë mund të bëj gjithë njerëzimi. Ata thjesht ka nevoj për pak drejtim, dhe drejtimi vjen nga dija. Anansi pa qypin dhe më në fund e bëri zgjedhjen. Dhe gjëja e duhur për të bërë me dijen është që ta ndash atë. Po, këtë më thoshte edhe babai. Anansi zbriti nga pema dhe e hodhi qypin në lum. Rryma e fortë e lumit e theu dhe gjithë dituria që ndodhej në të filloi të shpërndahej drejt fshatit. Djali i vogël nuk po kuptonte. Kukë? Po, e di. Tani, le të çoj ty në shtëpi. Dhe kështu, Anansi, djali ëngjël, ishte gati të bëhej mësuesi i njerëzimit. Ai i mësoi si të ndizni një zjarr, të bëni një rrotë dhe si të mbillnin bimët. Ai ndihmoi të gjithë dhe fëmijëve ju tregoi histori. Ndërkohë, dituria dhe zgjuarësia që u shpërnda në ujë nga qypi i diturisë u përhap për rreth botës mes njerëzve, duke i bërë shumë nga ata më të zgjuar, më të ditur dhe duke i përgatitur për të bërë krijesat më të fuqishme në tokë. Fal Anansit, dituria kalon nga brezi në brez duke i kaluar mësimet e jetës nga njeriu tek njeriu. Kjo është edhe arsyeja pse asnjë njeri nuk ka gjithë diturinë e botës, por të gjithë ne, kur shkëmbejmë idenë, ndajmë diturinë me njëri tjetrin. Nëse të gjithë do kishin gjithë dituri, ose nëse e gjithë dituria do të ishte pronë një njeriu, bota nuk do të kishte ecur kurrë përpara. Ashtu si drita që shtohet kur një qiri ndez një tjetër, edhe dituria rritet duke e ndarë dhe jo duke e fshehur atë. Kukë!